Fole ti vla, të ndërhyri njëri. O vla, a ka mundësi se vetëm një fjali kam bërë? Një fjali kam bërë, ka mundësi të dëgjosh? Po deshe, po s'deshe s'ka asnjë problemi. Po të lutem mos ndryrë. Pra sa kohë që këtu kanë ardhur ligj, marrveshje për marrim, marrveshje zhvillime. Pikërisht për këtë arsye mendoj që nuk ka asgjë për të fshehur. Ne kemi diskutuar projekte me dy ministra këtu. Nuk kanë interes, dëgjoj. O, po mos je përgjigje fare, o neta.